Një klasë e shkollës ekonomike në Ferizaj ishte mbushur sot me pajisje kompjuterike, të cilat po përgatiteshin për t'i shpërndar shkollave të mesme të Ferizajt. Janë 640 kompjuter të sjell nga Instituti për promovimin e edukimit IPEDU. Përfaqësuesi nga ky institut Ramush Lika thotë se pas kërkesës së shkollave për kompjuter, ky institut arriti që të kontaktoj me një organizati jo qeveritare nga Britania e Madhe, dhe si rezultat sot kompjuterët janë në Ferizaj. Shkollat bën një kërkesë të tillë për nevojat e tyre për kompjuter dhe për materiale tjera të mësimore. Këtë ne kemi përcjell në një kompanie nga vërtet organizati jo qeveritare, është nga fondacion nga Britania e Madhe, IT School Africa quhet, dhe ata kanë miratuar kërkesën tonë, dhe për këtë qëllim janë ndarë 640 kompjuter dhe 10 laptop. Kompjuterët do të shpëndahen ashtu si kanë kërkuar shkollat dhe si pas nevojës e tyre, dhe dëshirojmë që spaku të lënda informatikës dhe lënda tjera mësimore që kanë të bëjnë me çështjen elektronike, dhe më thanë aspektin elektronik që zhvillohet mësimdhënja, të ndihmohet në përmirësimin e cilësisë. Këta kompjuter shfrytëzohen nga të gjithë nxënësit, natyrisht, edhe lëndët mësimore. Abdullaj Meri, drejtori shkollës profesionale Zenel Hajdini, tha se me këta kompjuter do të plotësohen nevojat e nxënësve për pajisje të teknologjisë informative dhe do të mund të krijohen 3 kabinete të informatikës. Po si pas planit që është, shkolla jonë dhe të ketë 170 kompjuter. Është një numëri kompjuterave që kanë shumë performanca të mira e që kryesisht do të na hyjnë punë edhe të dizajnë interierit që kanë programe që kërkojnë kompjuterave me performanca të mira, edhe për kabinetit informatikës, po edhe kabinetit e tjera që i kemi të dizajnit për tekstil. Është një donacion shumë i mirë, po është një kështu që u kështë shfrytëzuarosin që të falenderoj edhe i IPEDU-n dhe profesorin Ramush Lika, i cili gjatë tën kohës ka punu që të furnizoj. Nuk është donacion i parë që IPEDU-a ka dhënë shkollës tonë, se kemi edhe rastet më hershme që në ka furnizuar edhe me makinat e tekstilit, për çepjes, gjitha pajisjet, faktikisht edhe me material për prodhim, që fal IPEDU-s, drejtimi i konfeksionit sot është taman një profesion që ka kushte edhe në shkollë. Sa i përket teknologjisë informative, taman jemi të kompletuar. Nga ky kontingent që ka një vlerë prej 35.000 eurove, në Ferizaj do të mbeten 440 kompjuter, ndërsa të tjerët do të shpërndahen në shkollat e mesme të Skënderajt dhe të Drenasit. Ndryshe nga Instituti IPEDU, i cili ka bashkëpunim me Fondacionin Solan nga Zvicra, që nga viti 2000 rregullisht marrin bursa mbi 200 student të shkollave të mesme.